Vendosin votuesit apo ndërkombëtarët se kush do tjetë kryeministri i Kosovës. Sipas publikimit të fundit të Institutit Ndërkombëtar për Studimet e Lindjes së Afërt dhe Ballkanit IFIMES, skena politike në Kosovë do të pësojë ndryshime të papritura, duke bërë që zgjedhjet e 11 qershorit të nxjerrin fitues lëvizjen vetvendosje. Instituti që operon në Ljubljanë të Slovenisë ka vlerësuar se votuesit e papërcaktuar janë të mendimit se duhet të dënohet pushteti aktual PDK-LDK, transmeton Gazeta e Re. Valmir Ismaili, ulumtues në Demokracia Plus, duke komentuar të dalat e IFIMES-it thot se nuk janë institutet ndërkombëtare as ato vendore që vendosin se kush do të jetë kryeministri i vendit, ndonse konsideron se gjasat që vetvendosja të fitojë janë të vogla. Edhe Albin Kurti edhe Abdulla Hoti do të kishin gjasat më të mëdha për të bërë kryeministër nëse LDK dhe vetvendosja do të vendosnin që në koalicion të hynë së bashku. Tani me këto koalicione aktuale gjasat janë të vogla që LDK apo vetvendosje të dalin të parat në zgjedhje dhe si rjedhoi të kenë mundësinë bërjes së kabinetit qeveritar. Vendimi i gjykatës kushtetuese ka përcaktuar qartë se mandati për bërje të qeverisë i takon subjektit apo koalicionit që del i pari pas certifikimit të rezultateve, thot Ismaili për Gazeta e Re. Një pjesë analizës e institutit pritet të dalë sakt në planin afat gjatë sipas opinionistit Faton Mehmeti. Ndryshimet që pritet të ndodhin pas fillimit të punës së gjykatës speciale, e cila supozohet që mund t'i arrestojë krerët kryesorë të PDK-s, do t'ia lehtësojë shumë rrugën Albinit për të ardhur në pushtet. Është evident që kjo gjykatë do ndryshoj skenën politike në vend, thot Mehmeti. Sipas tij do të ishte surprizë e madhe nëse vetvendosja del partia e parë në këto zgjedhje veçmas pas koalicionit të krahut të luftës, por ai nuk ka më dyshje se kjo parti do të fitonte sikur të hynte në koalicion parazgjedhor me LDK-n. E vlerësoi si gabim të madh mos koalicionin e LDK me vetvendosje, pasi kështu do të fitonin bindshëm, kështu që tani janë të rrezikuara të mbesin në opozitë. Nëse do të kishte koalicion mes LDK-s dhe vetvendosjes, do të ishte e pritshme që Albini të ishte kryeministër pas zgjedhjeve të 11 qershorit, por është e vështirë që kjo të ndodhë pasi koalicioni mes PDK-AK-Nisma edhe në sondazhe po del të jetë shumë përpara të tjerëve, vlerëson Mehmeti. Ndërkaq, sipas analistit Islam Krasniqi, është shumë e mundshme që parashikimet e IFIMES-it të dalin të sakta e Kurti të zgjidhet kryeministër. Praktika na ka treguar se koalicionet shpesh herë dinë edhe të na zhgënjejnë. Ka mundësi që populli do diçka më ndryshe dhe përkrahë lëvizjen vetvendosje dhe të nominuarin e saj për kryeministër zoti Kurti, sepse partia e tij ka filluar të vlerësohet edhe nga jashtë me qeverisjen në komunën e Prishtinës, duke futur edhe Prishtinën në hartat ndërkombëtare me punën dhe suksesin e tyre. Instituti Sloven Meselina Ljubljan e ka etiketuar zotin Kurti për kryeministër duke parë të den për ta udhëhequr qeverinë. Në rast se lëvizja vetvendosje dole para në zgjedhje, koalicioni me LDK-n është shumë i vlefshëm sepse janë para frime mes tyre e që na bën të kuptojmë se mund të ketë një koalicion mes tyre. Mirpo, edhe s'u ka mbetur opsion tjetër për të zgjedhur, përfundon Islami. Kujtojmë se vetvendosja në zgjedhjet e 11 qershorit do të garojë vetme sipas se ligjeve në fuqi, partia e cila fiton 50 plus 1% të votave arrin që të marë pushtetin duke siguruar pozitat më të larta shtetërore.